که ما رو که بیادن تدریونا نینی والیجه والیجه نینی نینی آرمان اشتو اده پلوس اده آدن بعدین کشن پران تدریونا اده شتو مست پرشندیتی به من یرز امین دا پرا اندامه یون atë ditë për shokëve të aksionit edhe të prej fshatit njerëzit të fshatit për qevë ka qenë a me dhimbje edhe me gëzime dhe ku marë migje, ku mesë prej shtepijen i lodhë në shpirt i raskapitur pas tri ditë kemi shku me sa njerëz kemi vistu atë vend kemi mirë hetu se ku ka qenë kula pra në kanë të ku ka qenë kula edhe në mesin e saj kemi gjetë kulës Ty e prejkën aty këtu në për temele, se në vërtit hajnë temelet e saj, në vërtit që temelet e saj kohë dhe kështë gjerë aty. Edhe kemi vendos aty, edhe mi këthy për sërinë në Prishtinë, edhe kështu që kemi la, jo kohë në caktuar, kohë me rivaros, vetëm se kemi la që prap do të një konsult, edhe që do të bimë kontakt në mu dhe u lejmërojmë se kohë ditën dhe të varosëm. Që ka arë dita, me 28, dhe 6 ditë pas zbolimit e jeshave. Me 28 maj, pra i nërëm ku në shokët, kanë marë në shtëpi, kemi shku në Polqeo, të shpeda. Për një kur shkurë që në bënë 2-3 mi vetë, mas pako. Aty kemi pa njerës po shumë, të shumë vendeve, shumë shatrave të Kosovës, thirë pa thirë, që edhe nuk i njifshëm. Kështu që kemi pa në një vend të shtruvë, një 50 metra këtë ishte konë qiryma, në Seqade, në Qeve, i Mihull, me gjithë se i shfratri larë për e shpilës. Në kanë shërbime gjitha gjerat që i takoj një pritje malësore, shqiptare, kanë mërë për farsus e disa komunave, Skinrajt, Vojqitarës, Mitrovicës, Glogovësit, Prishtinës, Klinës, e disa. Kështu që pas një bisede, neje, gëzimi, hareje, ke ardhë puna me fillu rrugën dhe ma rrugën për Galisë. Në Galisë ishte vishë përgatitja, pritja, rejvarimin, e shaltazim Galisë. Pra aty kemi fillu rrugën, e përqeve, kemi shku në përmjet Prishtinës, kemi kalu në Vojqitarën edhe kemi dalë në Galisë. Në Galisë kemi pa një masë të manë njerëzish. Pra aty ka qenë i pritje shumë e madhe, shumë madhështore, shumë e mirë. Pas rivarimit e shavë, i varosun në forma të kulturuara, shqiptare, edhe moderne, bashkohore, kemi marë rrugën për Dubosë. Aty kështë e qenë shtruar një bargjet një pritje. Bukur e mirë, bukur nga fshatarët, kishte pas intelektual, kishte pas nga gjitha vizet e Kosovët. Mua me 5 shok tjerë në kanal në Galicë. Kar pytja, ka dëshirë, vajza zemi të takohet me ju, shoku Abdel. A dëshirë, në kom pranu më gjithë qefë. Thot, në këtu të është, të në prit është. E kemi shku aty, me te kemi në një orë, ka qaj si fmi. E kom njësë kom qaj të dhërë bukër fërë, edhe më ka thonë, Une, shoka bëllë, jëmë të jetu, e të kujtu, e të thellë të jetu, thua se bashkë gjallin ka shë babën tim, me gjithë së nuk e njëfë. Këptan, qatë vjetë që ishte i plagosur, ishte vdeku, kështë rarë shpelen, qatë vjetë, bilëm një të dërshëtit, dhekit kështë e pas lija të mire. E, thotë, babën tim e pashë. U gëzova, kam përqafu, kam në mërgjë gjithë herë, në ftyrën saj këmlezu. Kom në zohë malë, jo një malë i cili i kishtë lindë asaj aty pra ty, pa le zohë një malë i cili malë kishtë rajë thejëllat të larta. Nga saj e tani nuk kishtë as babajnë, as vlezër, as motra, por posë farë fisin. Kër o martu a zemë Galica, a shku me marë shotën, në rohë ka shdry pa zemi, ka thonë këshiro shotë atë të shaj atje, që s'ma vretë pa shënë e pa tju me thybë të baba për selanë. Ka mazëm, mazëm pike, s'ka, që se vërë të shenë, ku me të fytë të baba, si e të të mund? Ta pekali, që ta e ti nërë, shenë të fije, fije, në me kodet. E, që ta shirime. Shkoj një 100 metra, sen shota, pa shanë nërë në zemë, që s'ma vërët që të shenë atje. Pa shanë nërë, që s'u ktheva të baba, më rëshë. Me ti lakë rëshë, i pashë, të të ejëm. Që shë e vraje me ju jam, jo u kry. Ta pazemi, ta pekalit, e
ta godit mirë shëntër, e lajshë, e, thotë që tashna, e kemi një ide, e kemi një gjumë, e kemi një karakter, edhe imi a qërshë. Edhe shkojnë edhe bojnë dasmen, qefin, dëmame me bura, me që në të forma tradicionale, tradita që kemi në shqiptarët.